Atmosfera e nxehtë e politikës shtetërore ka përfshirë edhe këshilltarët komunalë të Kërçovës, duke bërë që ata të harrojnë interesat e qytetarëve të cilët i kanë votuar. Këshilltarët komunalë nuk miratuan kërkesën e ndërmarrjes publike komunales, e cila do të rregullonte çmimin e ujit për 3 vitet e ardhshme, duke lënë këtë sipas procedurës ta vendos Komisioni Rregullator për Çmimet. Në kohën kur komunat kërkojnë decentralizim të pushtetit me qëllim të afrimit të pushtetit sa më afër qytetarëve, këshilltarët komunal të Kërçovës bëjnë të kundërtën, duke lënë që për rritjen e çmimit të ujit të vendos Komisioni Rregullator, institucion qendror i cili pritet të rrisë ndjeshëm çmimin e ujit për qytetarët e Kërçovës. Përfaqësuesi i ndërmarrjes publike komunales kërkoi nga këshilltarët komunal që të miratojnë kërkesën e ndërmarrjes komunale sipas së cilës çmimi i ujit do të rritej në mënyrë minimale për qytetarët, pasi do të përmbushej norma e kërkuar nga Komisioni Rregullator me çmim më të lartë për personat juridik. Komisioni Rregullator i Energjetikës nuk e dhanë ujin në persona juridik dhe fizik. Domethënë ata rregullojnë ujin në përgjithësi, çmimin e ujit. Ajo që është lënë në mënyrë interne të mbrenshme është kalkulimi i ndërmarrjes me këtë lloj çmimi. Intenca e ndërmarrjes edhe këshilli drejtues i cili i ka kalu këto ka qenë që me që veprimtari, shumica e industrisë zhvillon veprimtari me ujin, të rritet çmimi ke personat juridik që të mund të balansohet ke personat fizik. Dhe ato atë minimumin e përcaktuar, ne e kemi ndarë me personat juridik. Do me thonë të personat juridik po të shifni çmimin të cilit nuk e keni në regulator të përcaktuar, a ju e keni të çmimet të personat juridik, a i çmim është dikun afer 50 denar, ose më sakt që të jemi të qarë, 279 denar. Do me thonë shumë më i lartë se minimumi i paraparë nga Komisioni Rregullator. Do me thonë atë pjesë ne kemi bërë një rritje të personat juridik që të mund të mbrojnë personat fizik që normalisht janë në numër shumë më të madh dhe ujnë e kanë si burim eksistencës dhe primar. Nësa personat juridik, shumica e tyre bojnë edhe dhe primtari juridike dhe normalisht se një ujtë të vogër e shesin sa 1.000 litra që ne e kemi. Brenga e vetme të zgjedhurve të qytetarëve në Këshillin Komunal të Kërçovës ishte përfitimi i poenve politik për subjektet politike që ata përfaqësojnë e as pak qytetarët të cilët i kanë votuar. Flasim ne për subjektet politike që përfaqësojmë këtu. Ne flasim edhe për vendim i cili, domethënë, do duhet të realizohet tek qytetarët. Jo të partitë politike. Ne flasim për një gjë të përgjithshme, për një gjë shoqërore. Dhe nuk flasim vetëm për disa individë. Në rastin konkret, ne duhet të gjejmë zgjidhjen situatës. Ne se raboditove za dali je građaninu zaštiten ili ne, ovde se raboti za čist populizam i predizboren marketing. Inaku ti je objavata včera što je objavija, deneska će ja puštaja posle sjednicata, dokoliko beja konstruktivni i dokoliko ova analiza što je pravime tuka ja razbere. Zatoa, eve i nije kako sovjetnička grupa nema da go podržime, znači, zgolemuvањето на цените, нема да ја гласаме оваа точка, да се придружиме кон популизмот. Тува овде да убедува како да гласа. Ни вас ми реков како да гласате, ви секој гласот по собствено убедување. Нашето убедување за оваа точка и ставот за оваа точка е тој. Дека сме против било какво поскапување. И од 0,01. И стоиме на ставот. И се нема потреба од овака да се убедуваме кој како треба да гласа. Kryesuesi i Këshillit të Komunës së Kërçovës, Skender Xhabiri, akuza drejtoi për këshilltarët e VMR-s të cilët votuan kundër kërkesës së ndërmarrjes publike komunale, ndërsa harroi të koordinohet me partnerët e koalicionit të LSDM-s, të cilët po ashtu votuan kundër kësaj kërkese të ndërmarrjes publike komunale. Tash mbetet në përgjegjësinë tonë, edhe në ndërgjegjen tonë se ne sa ju ndihmojmë qytetarëve që thiremi në qytetarët, laze.
za ova blagodarni će ti biti cite kićevčani. Ne, ne, te ja prozivam tebe. Tebe te, ne, ne, tvoj stav ne je stav. Tvoj stav je stavot na građanite, ne je naš stav. Ne, ne, stav na građanite. Stav na građanite, stav je na tije što te glasali. A? Točno. A nije svega, so ova odluka će imat pokače na 40 dena. Ne gi braniš, ne gi braniš. Ne, ova tuka se zna neka ne gi braniš. Pokačuvanje na bilo što. Da, da. Ja sam protiv to. Okej. Okay. I stojano. Vi je poslije na regularna komisija kažete 50 da go prat, ne 33. Ko će parići? Ko će parići imame?